O, Lukas, unë e kam zemrën e butë, ma, s'di shka me të thanë. Unë kam nevoj për një hëmsh. Hëmsh? Hëmsh. Që është kjo hëmsh? Tarak. Hajde për të bërë. O, nuk i kam ik, ne gji. Veç dita ditës. Gjarpër kam u bo. Prrrr. Ki një mungesë e kije. Kam shumë mungesa. Ma kryesore në gjë e kije. Qëlla, jam tu të folë, shenjë si vlla jam tu të folë. Na. Pse? Jo si vlla, ti do me më folë ndryshe. Au, au, këta mo, më i ngatro punët, jam tu të folë, si vllai, vllajt jam tu të folë. Fala vlla. Me besimin i je, lishti je. Besimi ta zbutën, zemrën ta zbutën. Që urdhno, ju baftë mirë, veç hanet nxehtë se e ftoftë s'ka kuptim, i hup kuptimi krejt. Hajt, ditën e mirë. Zoti ajre baftë ftyrën e magarit e kish pas. U qyqe ti. Ka ki be dëret që po vjen si prifton. Pengova që të më prak. Merë një ide, shtaj të konë në WC, interesant. Hajtë fol tjetë se bash në kur jenë WC vinë dhe ide brilante. Fol. Atë venin taj që qau? Ta, që fol bre mirë. Atë venin taj tham ideja në WC, se unë sa herë kur hi në WC, ata më tekin gjoja interesant. Vajn, vajn, vajn. Në pse nuk e qilën taj një kurs për peta, për furulldaka, aligjina, flinja, këso gjoja? Qysh po thua? O, thesh pare, në mu, se këta në Prishtinë ka shumë nevojnë, gratë s'din të marujnë. A paguat e te? Si s'paguhet, për tej, veç në shkët blokin isha tu e mendau, sa ku ina një të nejt, gjithaj nëm grash janë, as njëna haber s'ka, as Nazli Fatma s'din bujnë. Nga tetës, organizema qitë punë, ta heki lythin që e kin kam. Anis. Po teta se teta heke dhe lytha. Hajt. Tete, pa pasoja. Hajt ti! Hajde të vide. Oh, Lukas. Të këkëshe shtre, këkëshe bo, për marak të Zotit. Qëlla të vide, mu më bën shumë mërë që tej, kënajs biznis, ene Ishalla të shkon mbarë. Nuk ka qare, se njeti është i mirë. Besë në gjarje. Unë e trishtim më ka ardhë gjithë me shtri dorën kërko mujtë vetë. A, të lumt, të lumt. Kje një gabim të vogël e kje, kje një mungesë e kje. Kam shumë mungesa. Ma kryesore në gjë e kje. Qëlla, jam tu të folë, shenjë si vlla jam tu të folë. Na. Pse? Jo si vlla, ti do me më folë ndryshe. Au, au, këta mo, më i ngatro punët, jam tu të folë, si vllai, vllajt jam tu të folë. Fala vlla. Me besimin i je, lishti je. Besimi ta zbutën, zemrën ta zbutën. O, Lukas, unë e kam zemrën e butë, ma, s'di shka me të thanë. Unë kam nevoj për një hëmsh. Hëmsh? Hëmsh. Që është kjo hëmsh? Tarak. Hajde për të bërë. O, nuk i kam ik, ne gji. Veç dita ditës. Gjarpër kam u bo. Prrrr. Oh, ka kjo shpi. Hajde, Lizaide! Liz, jo Lizaide. O, shka dole i bi? Dola me këqyr film. Ani ti të qek qërë. Zamni mos nijet. O, hello! Po, në tonë je, në tonë je. O, vallahi, nuk kam shans, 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 s'kam, se kam shumë përësi. Atë kam venen në 5 me ta pru. E, me qka pe dënë? Të gjitha llojet i kemi. E, o kry, pra veç e një detaj, qëre, 45 është me arë me marrë vetë, 48 me ta pru. E, qështu, ta bje djali. Hajt me të shnosh, me të shnosh, me të shnosh. Flak, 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 pun, flak. Ja, s'ka kush që ja merr telefonin se n'xhip e ma. Mirë, e ku janë hapat e qetësimit? Ha? Merri një katër të një mive, shtypi mirë edhe ja qesim asaj shtrike. Qysh me ja dhonë? Ja, ja qesim kafe. Ide e mirë. Shumë ide e mirë. Hajde, çu, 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 çu. Pe që qikën të kërshike, se në qerë dhe dhe të krymë që të punë. Hajde. Shumë ide e mirë, bravo qyshe. Bravo zonjë.